Trafikimet prej vitit 2015 me trafikimin e emigrantëve kanë përfituar 36 miliardë euro në nivel global. Nga kjo shumë e madhe të hollash kanë përfituar edhe disa persona në Republikën e Maqedonisë, thotë eksperti i sigurisë Vladimir Pivarovov. Ky sipas tij është një zinxhir ku ka përfitime të mëdha, dhe qëllimi i emigrantëve është të korruptojnë policinë që në mënyrë të arrijnë deri tek destinacioni i tyre. Mendoj që në ato fshatra në kufirin me Serbinë janë më shumë emigrantë se banorët e fshatit, ku edhe personat që merren me tregtimin ilegal përfitojnë nga bllokimi i rrugës. Prej vitit 2015, nga tregtimi me emigrantë janë përfituar 36 miliardë euro, ku nga ky kulaç morën edhe personat nga Maqedonia. Kurse profesori dhe eksperti i sigurisë së lartë, Oliver Spasovski, tha se numri i policëve që është rritur në pikën kufitare nuk përbën siguri, mirë po vetëm për e dëmton buxhetin e shtetit. Migracia, odnosno ilegalno të pominuvanje në migrantite në teritorijata në Makedonia... Emigrantët kërcënojnë Maqedoni në dy mënyrët e para. Shteti nuk ka kontrole në atë si dhe kush kalon kufirin në Maqedoni, dhe bëhet fjalë për pjesëtarët të shtetit islamik dhe çfarë të sjellin këtu dhe ku do të përfundojnë në fund. Mënyra e dytë është ajo kur emigrantët përballen me trafikantët me njerëz, dhe ajo është një vepër penale për personat që ndihmojnë emigrantëve në këtë kalim ilegal. Eksperti shtoi se Maqedonia është bariera kryesore për ruajtjen e kufive të Evropës, mirëpo se në këtë përballje Maqedonia është e vetme. TVNiS1 kërkoi përgjigje nga Ministria e Punëve të Brendshme për këtë lloj emigracioni dhe trafikimi, si dhe statistika për atë se sa emigrant kanë kaluar kufirin, mirëpo nuk morën përgjigje.